Po festi i parë që është bërë 2004 dhe e kemi me këngë shqiptare të Stines. Afro, o uem, largohe. E këmë përretu shumë mirë. Në festivalit më të mirë qitarë. Jam shumë i knaqur që më ka rënë kënga e Elba Skënderajt. Me nga dalë, me nga dalë. Si që këndohet, që më dikë dhe me këndohet. Ju të gjoj njerë fort, fort, po shumë fort. Palati Kongresave nuk është të gjuar në njerë ka shpojt. Kënga më pëlqen shumë, si të ndafil nga poni. Falma, kam nga më. Që është vonë. Linda! Falderit shumë! Elvana Gjata. Faleminderit nga zemra Top Channel, Top Media. Jo, edhe stresin personalisht me shaka dhe pyse si dhe kërcej ti bachata këngën të me. Kuj ati të të doj, asa deshti shpirti i. Dhe nëse shkoj, nuk haro. Nuk e kishe imaginuar që të kërceja këngën edhe një herë të Gjensilës, Gjaj. Ato që kryesojnë top listat në Shqipëri dhe Kosovë, kanë dalë nga top festi. Kur marrë vesh në javën e tretë do të kemi temën e top festit, fillova më një herë të mendoja që puna këtë javë do të jetë akoma më e fortë. Ti jesh në Top Fest, është një ëndër për secilin, edhe për mua ka qenë një ëndër. Samantha! Nuk arrita besoj akoma të një ëndër. Say something, I'm giving up on you. Uroj që të bëhemi bashkë për këtë gjë, sepse e kush ka vajza, botën ka. Festivali më i mirë gjitha korave. Kënga e Noizit dhe Didodës vetëm të jenë në Top Fest dhe më kanë thënë që është kënga më e klikuar në YouTube. Ermani, Lumi dhe Jetë! Tani duhet të përcej, por me këngën e Pledrit. Falënderit shumë për çmimin. 12 edicione Top Fest vinë sonte në Dancing with the Stars. Disa nga këngët hit do t'i kërcejnë pas pak yjetan. Hej, unë jam Bora Zemani. Për të ndjekur më shumë video nga Dancing with the Stars, klikoni në linkun këtu dhe mos harroni bëni subscribe në YouTube kanalin e Top Channel.